Jemi rikthyer në pjesë të fundit për të folur për sport. Dje kemi njohur finalistën e dytë, siç e përmendëm. Argentina do të përballet me Francën dhe ne do udhtojmë në Francë ku është një futbollist i onit i cili na bën krenar me prezencën e tij në Francë, Olcë Teşia. Olcë, kënaqësi të kemi në emision. Mirëmbrëma, kënaqësi është dhe imja. Atëherë Olcë, nuk e di, fillimisht do doja ta nis me atmosferën, si u prit në Francë, fitoria e dieshme ndaj Marokut, përfshirë dhe incidentet dhe një ngjarje të rëndë që ka ndodhur mos gabojmë në Paris, ku një marokan u vra. Po, faktikisht ishte një derbi, një mini derbi, duke marrë parasysh edhe numrin e popullsisë që vizatron në Francë, kryesisht në Paris. Dhe kishte shumë incidente, edhe pse shteti francez me masat e mëdha e parandaloi deri diku, po ishte e pashmangshme. Edhe situata doli pak jashtë kontrollit, por ndodhi ajo që pritesh, që Franca duhet triumfonte për të mirën e futbollit, që shihnim një finale të jashtëzakonshme siç është kjo tani Franca Argentinë. Olcë, është kohë të pyes për kë bën tifo apo mund të pyes, mund të jesh me Argentinën? Jo, me thënë drejtën unë jam me Brazilin, po duke e parë që u eliminuam shumë shpejt, tani bëj tifo për Francën. Patyshim, nuk ishte si ndodhte ndryshe, nuk mund të bësh tifo për armiqtë e përjetshëm, për Argentinën. Sigurisht. Por okay, me pavarësisht se aty bën pjesë një lojtar si Messi që meriton të gjithë mirat në këtë sport sepse ka dhënë shumë dhe meriton një respekt, por nëse Zoti e ka shkruar dhe ata e meritojnë, atëherë futbolli kështu është, atëherë le ta fitojë nga Argentina. Patyshim, Olcë, ndalim pak tek ky botror. Realisht, është i çuditshëm, kemi thënë disa herë, kemi përmendur faktin që bëhet ndihmër, problemet e Katarit, diçka tjetër, por nuk e di ti si futbollist, është më mirë për një futbollist ta luajë një kampionat botror ose çfarë lloj evenimenti ndërkombëtar në këtë periudhë të sezonit apo në verë? Plas nga përgatitja sportive. Nga përgatitja sportive është më mirë që futbollistat ta bëjnë botrorin ta realizojnë në këtë periudhë, sepse forma e futbollistave është shumë e mirë, është e jashtëzakonshme, edhe po ta shohësh që ndeshjet janë shumë cilësore, kanë shumë ritëm, edhe janë shumë bukura, e ka rritur interesin e çdo sportdashësi. Ndërsa në verë, ku ne na pëlqen më shumë sepse ndodhemi para tavolinës, jemi mësuar ndoshta, se po të bëhet gjithkohon dimër, mund të mësohemi edhe me dimrin. E kuptoj, por që është më efektive është ndihmër, sepse futbollistat në verë janë pak të shtryllur, janë pak të lodhur, janë të mbi ngarkuar dhe nuk është se japin atë 100% e tyre. E kuptoj, por edhe është më. Jo, e kuptoj, kjo është shumë e drejtë thënë nga një futbollist, por me që ti me drejtë përmende lojrat, ndeshjet e zhvilluara shumë bukura. Nuk e di, këtë do veçoje si ndeshjen më të bukur të këtij botrori? Realisht ka shumë, po ta shohësh që në fazën e grupeve dhe në to çare finale ka shumë ndeshje të bukura. Ishte edhe ndeshja dhe Franca-Angli, ishte një që u rrit në një nivel të jashtëzakonshëm. Po të klasim edhe për Holland-Argentinë, shumë emocionuese, dhe më tënë ka shumë ndeshje. Mos arrojmë edhe Marokun, që vërtet në ishte një surprizë, po aty brënda kisha shumë cilësi, dhe ato arritën në katë më të mirat të botës dhe pretendojnë që të fitojnë në tjenë të tretët, që është qka historike. E kuptoj, por Olcë, duke më dalur tek ti përmendem me drejt Marokun dhe Kroacinë, duke bërë nga një analizë për këto dy ekipe, ndoshta për Marokun e themi është surpriza, por për Kroacia nuk është më surprizë. Okej, një herë është surprizë, por kur vjen mbas 4 vitesh sërish në gjysmëfinale, tregon që është një vend i cili në numër nuk është më i madh se ne, por është një vend që arrin të prodhojë futbollist dhe le të themi lojtar për të bërë një ekip kombëtar kaq të mirë. Çfarë duhet mësojmë ne si shqiptar nga Kroacia? Po shkolla kroate, shkolla jugoslave ka dhënë tonin futbollit evropian me talentet që ato prodhojnë. Edhe po flasim për një Kroaci që gjithmonë ka nxjerr lojtar, është një shkollë që gjithmonë prodhon talente. Kroacia nuk është më surprizë, po doja toja që është fundi i një brezitar që ka bërë krenar gjithë popullin kroat. Ata janë shumë nacionalista. Ato e japin maksimumin 200% në tyre për komparen, gjë që nuk ndodh zakonisht me shumë kompare të tjera që sjell dështimin. Dhe po ta shohësh në këtë kampionat botror, Kroacia dhe Maroku janë shumë të lodhur, janë shumë të shtrydhur në kuptimin sportiv. Ato kanë dhënë më shumë se 100%, ato kanë dhënë dhe jetën e tyre. Por që duke ndalur një tjetër detaj, se për të parë kemi parë ato minutat shtesë, shkojnë 14, 10,
pra luajtura efektive në futboll, pra do luhet çdo minutë dhe pak do të deklaruar që do aplikohet edhe në normalitet. Pra tashmë do ketë do mësohemi me 100 minuta lojë, 110 minuta lojë. Nuk e sa lojë është për një futbollist, sepse ju ndonjëherë kur jeni fitore e vononi enkas lojën për të ruajtur rezultatin, por tashmë nuk ka më. Po, me thënë drejtën, po flasim për nivelin më të lartë që është Kupa Botës, se pastaj do kalojmë në për ligat më të forta, siç është Premier League, Serie A dhe besoj se disa lojtarë që janë jashtëzakonisht me një fizik të jashtëzakonshëm nuk përbën ndonjë problem të madh, ato e përballojnë nga kesën qoftë 90 minuta, qoftë 100 minuta. Dhe është diçka në të mirë të futbollit dhe ka specialista më të mëdhenë, më të mirë se ne, edhe ne jemi detyruar vetëm të japim opinionin tonë. Diçka që është e mirë në të mirë të futbollit, atëherë e mirë presim. E kuptoj, por me që përmendim të mirat e futbollit dhe vari dhe këto çipet në top, pra domethënë duket sikur futbolli tashmë është bërë më shumë dhe roli i arbitrit nuk është më ai sa ka qenë dikur. Është bërë diçka teknologjike, nuk e di sa e zbe gjithë emocionin. Me thënë drejtën, mendimi im është që nuk e zbe as pak, sepse po flasim, po shkojmë drejt perfeksionit. Edhe është një lojë që është okay, gjithë bota. Perfeksion, orë që ndjesit, të bëjmë si biset, tani, edhe gabimet njërzore janë, pra edhe një, po mos, po t'ishe varin, nuk do kishim dorën e Zotit sot, për shumë, po t'ishe varin atë ko, pra nuk do flisim për dorën e Zotit Maradonës, pra, unë jam ide se përsa ko bësh një lojë që bëhet nga njerëzit, edhe gabimet, duhet të, le themi t'je njërzore, tolerohen. Jo fajer, gabimet. Unë e kuptoj që edhe gabimet tolerohen, po ta shohësh edhe vari gabon ndonjëherë. Aq i vështirë është futbolli, edhe aq dinamik është, edhe aq probleme sjell një aksion saqë te vari gabon. Dhe kur gabon dhe vari, ne do ta pranojmë edhe gabimin e njeriu. Kështu që futbolli po shkon drejt perfeksionit, siç e thashë edhe më parë. Kështu që duhet të bashkohemi dhe të jemi pro një të mirë të futbollit, që sjell vetëm zhvillim. E kuptoj. Olsi, tek ekipi jot nuk e di çfarë nacionalitete ka, pra nuk e di. Duhet shoh nga anojnë më shumë dhe cilët janë për kë bëjmë më shumë tifo në finalen që do luhet dielën. Po, me thënë drejtën është një miks. Argentina s'keni në ekip? Jo, kemi vetëm Marokan, Algerian, Francez, pastaj vetëm tonë gjithë Afrika, Nigeria, Mali, Etiopia me radhë. Edhe normalisht mbi zotron Franca, edhe gjithë janë të kënaqur që ekipi i tyre është në finale. E kuptoj, ndalim pak te finale ose ne do doja nga ty një analizë si do ta shohësh ti këtë finale, si e sheh? Një finale të hapur me gola, edhe pse nuk kemi mësuar me një finale të tillë, pra kemi mësuar që ekipet tregojnë shumë kujdesshme. Si do vendoset Franca, si do vendoset Argentina? Mendimi im si e shoh këtë ndeshje, Franca është një ekip që edhe kur luan dobët fiton. Ajo brenda ka shumë cilësi, ajo brenda është ka shumë eksperiencë, edhe po ta shohësh është më e qëndrueshme dhe nuk është shumë emocionale. Ndërsa ajo që e do më shumë kupën e botës është Argentina, e dëshiron patjetër ashtu si dhe Messi dhe deri diku presioni qëndron te Argentina. Francën e shoh më të qetë, Francën e shoh më favorite. Pra ti mendon që pavarësisht se Messi dhe gjithë vëmendja e botës është vendosur tek Messi, kjo do i kthehet në armë kundra, pra fakti që ka gjithë presionin Messi. Sepse kur themi Argentina, me gjithë respektin për lojtarët e tjerë, themi Messi. Po sigurisht, përderisa ai është lojtari më i mirë në botë, gjithë vëmendjen e merr ai, është një trofe që i mungon dhe që e do patjetër që ta kurorizoj komplet karrierën e tij. Të gjithë duan që Messi ta fitojë, por që siç e thash, futbolli nuk është shumë emocional, është drejt logjikës, edhe e shoh Francën shumë favorite, edhe pse ka shumë mungesa. Ajo prapë është shumë e fortë, ajo prapë është e jashtëzakonshme. Mozi, ma dogjë një pyetje se do të bëja pyetjen kush është më i miri sipas te Messi apo Ronaldo, por ti the Messi është më i miri në botë. Apo kur bëhet kjo pyetje ndryshon? Gjithmonë e them edhe në bisedat që bëjmë me shokët, jemi krenar që kemi jetuar në epokën Messi Ronaldo, që kemi shijuar mangjitë e tyre, që kemi parë çdo bukurinë që ata i kanë dhënë sportit dhe absolutisht nuk mund të themi që tani është problem Messi për Argentinën ose është Ronaldo për Portugalinë. Duhet jemi krenar që kemi jetuar në këtë periudhë të tyre dhe personalisht shija ime është Messi është lojtari më i mirë. E kuptoj, dhe në fund të këtij, sepse e dim të dy që ky do jetë botrori i fundit për sipër Messin, sipër Ronaldon. Dhe do nisi një dualizëm tjetër, ndoshta Mbappé Haaland po flitet. Nuk e di si e shek të dyshe krahasuar me Messin dhe Ronaldon.
e thash për mua këta dy lojtarë nuk mund të zëvendësohen. Këta dy lojtarë kanë shifra të jashtëzakonshme, kanë volum të jashtëzakonshëm. Ti mund të thuash shumë mirë një vit ose dy sezone shumë mirë, por këto kanë bërë mirë për 15 vite. Këto kanë bërë një karrierë të jashtëzakonshme që i kanë dhënë tonin futbollit evropian. Është shumë e vështirë për të arritur këta të dy. Edhe shpresoj që Mbappé, Haaland të ngjiten në nivelin e tyre, por me sa shoh ato mund të kenë të pamundur. Olti Teqa, shumë faleminderit. Ndjesë për brenda. Jo, asgjë, vërtet janë të magjishëm. Olti Teqa, shumë faleminderit, uroj shumë suksese, fitov më i miri në këtë përballje, në rastin tonë në Francë, fitov më i miri dhe realisht uroj shumë suksese aty ku je dhe vijo rrugtimin tënd në Bashkënar. Faleminderit edhe një herë.